Në shkodrën e artit dhe kulturës, aty ku gjendet një pjesë e identitetit të këtij qyteti, nuk ishte si të mbyllej ndryshe dita e fundit e fushatës elektorale, vetëse në një takim me kontribuesit kryesor të saj. Kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Bars Pahia u takua me artistët shkodran ku prezantoi programin e tij 4 vjeçar për kulturën, rikonstruksioni i plotë i teatrit Migjeni, rrjetëri i muzeve, qendra kulturore dhe afrimi i të rinve në trupat artistik janë prioritetet kryesore që parashikon ky program. Arti dhe kultura sigurisht duhet të jetë një prej motorëve kryesor të ekonomisë së bashkisë tonë. E ndërthurur kjo edhe me turizmin patjetër, pasi e konsideroj gjithmonë artin e kulturën edhe si një aset të jashtëzakonshëm dhe një mënyrë për të bërë edhe turizëm kulturor dhe për të thithë turizmin kulturor në territorin e bashkisë tonë. Çka na obligon që edhe politikat institucionale të bashkisë Shkodër t'i orientojmë dhe t'i nërthurim me gjitha sforcët tona për të vunë levizjat mekanizm të fështirë për të vunë levizje pra mekanizmin dhe motorin e ekonomisë bashkisë tonë. Ne kemi vënë prioritet vetës dhe fokus të veçantë për mirësimin e situatës në teatrin Migjeni si një prej institucioneve ikon të Shkodrës, kam fjalën këtu për rikonstruksionin e teatrit, ku do të zgjidhim patjetër një prej çështjeve kryesore atë të ngrohjes, por edhe rikonstruksionin e ulseve të teatrit. Por nuk do të lajmë jashtë vëmendjes patjetër edhe disa prej institucioneve kulturore, qendrat kulturore për shembull, Kujtim Alia dhe Pjetër Gaci, të cilat edhe ato do të kenë vëmendjen tonë të posaçme. Do të vazhdojmë me financimin dhe me stimulimin e të gjitha trupave tona artistike, promovimin e muzeve të qytetit ton, krijimin e një rrjeti muzeal të ri, të rikonceptuar, çka janë të gjitha të parashikume në planin ton apo programin ton 4 vjeçar. Artistët vlerësuan punën në këtë një vit si kryebashkiak të zotit Spahia, duke e quajtur shenjë shpresë për artin dhe kulturën qasjen e treguar. Ju për një vit vetëm çka keni bërë me orkestrën simfonike, ju e keni vu kunorën që duhet me vu një kryetar për mi kry, edhe unë për këtë ju përgëzoj. Nuk mund të rrisha pa ardh të një kryetar bashkie i cili krijoi një mrekulli në Shkodër, pavarësisht unë jam dirigjenti Orkestrën Simfonike të Shkodrës. Sa herë që flitet për teatrin, unë një krenarin absolute edhe një shusi ashtë në të vërtet, sepse teatri Migjeni ashtë teatri i vetëm në Shqipni, sepse edhe teatri Korçës, që e kanë basikin e madhe atë. Duhet gjithë një apra se si me nëzit, edhe pse nuk kena forcë drejt për drejt bashkia në adres të programeve shkollore, të kurrikulave të cilat të ardhidhën me pjesën artistike, duhet të gjenë formën për me një ku aty ku muzika është mjet edukimit. Sigurisht në kena varë, sepse në kena kohë që i në vanë kontribut, dhe jemi demokratë. Dhe jemi edhe pluralist. I ka luftë e madhe e munizmit, kundër munizmit që po fillojnë të kështi të anë forcen për me shem, ashtë edhe marja pjesë e juj, si kryetar i bashkisë e aprovim juj. Ta japim votën me sigurit madhe. Programi ynë e kthen Shkodrën e epicëndrën e jetës kulturore dhe artistike në të gjithë Shqipërinë dhe rajonin, tha në mbyllje kandidati Spahia i cili mori mbështetjen artistëve.